Godinat e bregtisura i identifikon në të gjitha lagjet e qytetit bregdetar. Të bushatisura dhe të tembushura me mbeturina, ato janë shndruar në një stres të sigurt për përdoruesit e lëndëve narkotike. Nga ana tjetër, duke qenë të amortizuara, këto objekte janë pothuajse të shembur, duke rrezikuar në çdo moment jetën e kujto, pasi janë pjesë e zonave të banuara. Njëri prej tyre gjendet pranë qendrës në lagjën numër 11 të qytetit. Megjithëse ka qenë shpeshherë në fokusin e kamerës sonë, situata vazhdon të mbetet problematike. Kështu e mbaj mend gjithmonë, tregon një banor e zonës. Ishtë koha që e shbërë që e kam një për unë dhe nuk i qarë, ande i kësej, nuk ishe banushme. Pra ka koha që është kështu në këtë gjëndje? Po, po, ka. Më shu kam një për bëj 30 vjetë këtu. Kjo vetëm pislëkë në zjerë. Këtu dalin mi, nga matë nërshme, dhja shifi macët, urno, shifi. Dhe në qatë thosh, ku ka macë, ku ka pislëkë. Jemi pak jo... metra lartë qëndrës. Po në mes qendrës s'ka më durë si vetëm në knetë, ku kena pas marë krypë, e ku kena pas ka peshë. Ajo është më të shi mes i knetës, në këtu jena në mes durësit, s'ka më durës. Për vetë banorët, situata aktuale është e lidhur ngusht me indiferencën e autoritetit vendor, i cili me sa duket, në këndvështrimin e tyre, nuk ka drejtues. Nuk ka drejtues, minës, të kishe drejtues, s'ka asë një bend si durësi. Me gjithë botën, se ishë brek dhetë, pasaj ajri, njërë spak, nuk ka shumë, palatët janë regull, nuk e disë që bëhet kjo këtu që s'marin masa dhe nuk punoj me në, s'punoj mirë, se t'punoshin, dhe ishte si bache me lule kjo, si thëjmë në plaka të ndeja. Godinat fantazëm në qytetin bregdetar mbeten një shqetësim serios për komunitetin. Për te i anës estetike, këto ndërtesa të këthyra në Gërmadhë krijojnë një imazh jo të këndshëm për vizitorët e huaj. Ndërsa për banorët e zonës, por edhe qytetarët e tjerë, janë vatra të rrezikshme për endacakët, përdoruesit e drogës dhe emigrantët e ardhur nga lindja mesme, përveç se edhe një vend për hedhjen e mbeturinave.